Të dashur shikues, mirë se takohemi edhe sonte në këtë emision i cili shoqëron për çdo natë në këtë muaj të bekum të Ramazanit, në cilin po diskutojmë tema të rëndësishme dhe dobishme. Mbrëm kemi folë për rregullat, disa dispozita parimore që konsiderojnë Ramazanin të prishur nëse veprohen. Sonte do të flasim edhe disa natë me radhë për disa situata konkrete, praktike me shembuj se kur prishet apo nuk prishet agjerimi. Sonte kam të ftuar Hoxhën Alaudin Abazi për të diskutuar për disa pika dhe çështje çka e prish edhe se prish. Hoxhë, mirë se erdha. Mirë se jeta. Hoxhë, çështja kryesore të prishja e agjerimit është ushqimi. Kur ushqimi, ngrënia, pirja e prishin agjerimin apo dhe nuk e prishin në gjendjen normale të besimtarit. Në fakt është konsenzus i dietarëve në përgjithësinë islam që ushqimi dhe pija me vetdije janë nga gjërat që e prishin agjerimin në përgjithësi, për arsye se edhe vetë esenca e agjerimit nuk kupton këtë. Domethënia e agjerimit. Thelbi i agjerimit është kjo. Për çata dhe Allahu i Madhërisht thotë thumma atimus siyama ila al-layl, pra pastaj plotësoni agjerimin deri në mbrëmje. Pra që kjo është për qëllim, pra distancimi ushqimit dhe pirjes. Ky edhe hadithi qudsi që është shumë i njohur edhe drejt për drejt, yad'u ta'amahu wa sharabahu, e lën ushqimin e vet edhe pirjen për hir të Zotit. Pra kjo është edhe thelbi i agjerimit. Prandaj nëse besimtari ose njeriu në përgjithësi han qëllimisht ose pin, atëherë kjo është prej gjërave që e prish agjerimin. Po ndodh që njëri me ngran Hoxhë edhe ndoshta edhe me un gop, por është një tolerim fetar që se prish. Kur është kjo situatë? Nëse ndodh ngrënia edhe pirja nga harresa, atëherë edhe kjo me konsenzus të fukahave në përgjithësi, konsiderojnë që ajo nuk është prej gjërave që e prish agjerimin, për arsye se është jashta vullnetit të njeriut. Edhe për këtë kemi edhe citat të drejt për drejt, hadith të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam të shënon Buhariu dhe Muslimi, ku pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thënë kush harron edhe duke qenë agjerueshëm edhe han apo pin diçka, atëherë thotë le ta vazhdoj agjerimin për arsye se ajo që ka ndodhur është ka qenë vetëm vullneti i Zotit për ta ushqyer edhe për t'i dhënë me pi atij. Me një fjalë, nëse kjo ndodh, atëherë kjo është një përjashtim prej rregullave që njeriu kur han e prish, por përderisa po harron ka tolerancë. Mund ta quajmë përjashtim, po në përgjithësi ne vedim parimet e përgjithshme të shariatit është që njeriu nuk ngarkohet me ato gjëra që janë jashtë dëshirës edhe vullnetit të tij. Por më na hoç përjashtim se te ke parasysh atë dilemë nëse e bën gabimisht. Edhe ajo është një lloj pa vëmendje, po dallon pak pe harresës, ndoshta edhe trajtojmë. E njëjta është edhe ajo, nëse zakonisht ndodh nga mos kujtesa ose pritja e iftarit e fut ndonjë kafshat në gojë, edhe kjo konsiderohet prej harresës, edhe nuk konsiderohet që e ke prish agjerimin. Por ndoshta është e domosdoshme ta cekim tani se duhet pasur kujdes që nëse na kujtohet në atë moment që na kujtohet që jemi agjeruar, duhet të ndalemi. Edhe këtu nëse vazhdojmë tutje, atëherë konsiderohet se kemi prish. A nëse ndalemi aty për aty si të na kujtohet, atëherë nuk ka nevojë kompenzim. Madje edhe fukahat e përmendin që edhe shpërblimi nuk është i paksuar për shkak të kësaj harresës. Tamam, dorat prej Zotit. Po, dorat, ashtu siç ka thënë edhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Shumë mirë. Po që kalojmë do situata më konkrete dhe besa ndonjëherë edhe të shpeshta, por situatat që njerëzit mund më interesu. Kur flasim të ngrënia dhe pirja, kuptojmë se kemi futur diçka në fyt në lukth. A e prish çdo gjë që futet në lukth, edhe nëse nuk është ushqim, cila konsumohet nëpërmjet gojës dhe fytit? Hoxh Lukman, këtu ti po e përmend lukthin, po ndoshta është me rëndësi me e shtjellu çështjen, për arsye se
është një elaborim të cilën kanë bërë dietarët e vjetër të kaluarën, kur kanë fol edhe apo e kanë trajtuar çështjen se çfarë e prish agjerimin, kanë thënë çdo gjë që futet në brendësi. El-Jawf i kanë thënë, edhe terminologjik El-Jawf mbase ka ndryshu kuptimi i kësaj shprehje në kohrat e hershme dhe tani. Në kohrat e hershme El-Jawf ose brendësia e njeriut është konsideruar çdo gjë që sikurse lukthi, barku, fshiksa e urinës, çdo gjë që ka qenë brendësi, madje edhe truri e kanë konsideruar brendësi. Për arsye se kjo pra është kështu ka qenë koncepti dhe nuk janë ballavaçuar me situata rrethana bashkëkohore sikurse tani me mjekësinë bashkëkohore kur ka shumë elemente apo veprimtari të cilat kryhen që në kohrat e hershme nuk kanë qenë të njohur. Prandaj edhe parimet e përgjithshme të dietarëve të vjetër në konsiderimin se çfarë futet në brendësi dallon mes perceptimit që është posaçërisht viteve. Megjithatë tek ata ka debat. Ne e dim prej më të njohurve o Sheikhul Islam Ibn Taymija kur shumë herët e ka marrë këtë debat edhe këtë çështje dhe ka pas rezerva të quhet çdo gjë në brendësi Jawf, do thotë çdo e brendshme e ka kufizuar më shumë me çështjen se me qenë ushqimore ajo. Prandaj mbase tek Sheikhul Islam vrehet një lloj fleksibiliteti ndoshta shumë pak më e re, po dhe pak shumë e gjerë. Ajo çfarë është më e drejta në konsiderimin e Jawfit apo ajo që futet në brendësi e prish agjerimin është konstatimi i dietarëve që e kanë analizuar për arsye se është normale, i thojnë arabisht tahqiqul manat, që pastaj të rishqyrtohet edhe motivi i dispozitës apo al-illa që i thojnë edhe motivi pse arsyeja se çfarë konsiderohet prishja e agjerimit e kështu me radhë. Në kohrat e hershme tek ulemat e vjetër nuk ka qenë shumë s'ka pas ndonjë rrjedhoj ky diskutim për arsye se nuk kanë qenë njëra këto praktika. E vetmja çfarë është përmend është nëse han një gur ose një rruz apo diçka e prish agjerimin ajo, e përbin diçka, kjo ka qenë debati. Kurse ne në kohrat e tashme ballavaçohemi me shumë sikurse që janë injeksionet, pastaj edhe përdorimi i preparateve të ndryshme nëpër trup që janë ekzaminime ndryshme. Po, e tash a konsideron ato që e prishin agjerimin apo jo, themi që në bazë parimeve edhe perceptimeve dietarëve të hershëm mund supozojmë se sipas rregullave tyre është konsideruar se këto gjëra e prishin. Mirë po, pasi që si nevojat e kohës i kanë analizuar fukahat bashkëkohor dhe shohim edhe akademitë ndryshme të fikut që janë institucione kredibile. Po, kanë ardhur në një përfundim, ajo është se vërtet brendësi kuptohet lukthi, kurse pjesë tjera të trupit organet e tretjes. Organet e tretjes në përgjithësi. Në të kaluamën është supozuar që truri ka lidhje edhe me brendësinë, me lukthin, për shkak të njohurie mjekësore, prandaj edhe kanë supozuar që edhe çdo gjë që futet edhe në tru mund konsiderohet prishje agjërimi. Mirë, po e saktë është që vetëm lukthi edhe organet e tretjes konsiderohen që çka futet në të, pavarësisht a është ushqimore apo jo ushqimore, e prish agjerimin. Kurse pjesë tjera, rrugë tjera të trupit njerit, nëse nëpërmjet tyre fusim barra të ndryshme ose injeksionet të ndryshme, atëre këto nuk e shkaktojnë prishjen e agjerimit. Përveç nëse janë ushqyese, se tani ato depërtojnë. Po, nëse janë për arsye se pra el-ille, motivi i prishjes së agjerimit është që mos mu fut në brendësi që është fillimisht lukthi dhe organet tretjes, dhe e dyta mos me qenë ushqyese, pavarësisht me çfarë rrugë futet ajo. Hoq, kur flitet për ushqimet, shpesh herë njerëz mendojnë që ushqime është ajo që duhet njeri me ngrënë, me mërtyp, edhe janë tabletë. Edhe shpesh bëhet pyetje nëse gëlltisim një tablet pa ujë. A e kemi prish agjerimin me këtë rast apo jo? Tash edhe ky diskutim në kohën bashkëkohore është trajtu. Ka disa që me qenë korrekt, ka disa fukaha që ndoshta janë pak më fleksibil në këtë çështje.
ndoshta edhe mbasi duke mbështet në pretendim apo në qasjen e Ibn Tejmjes, po sidoqoftë konkluzat e përgjithshme të dietarëve bashkëkohor edhe akademive kredibile të fikut është që nëse ndodh marrja e tabletit nëpërmjet rrugëve të zakonshme, që është për qëllim goja edhe hunda, edhe ato e shpijen atë barin direkt në lukth, atëra ajo konsiderohet që e prish agjërimin. Nëse marrja këtyre barave është në rrugë tjera, mundet me qenë injeksioni apo supozitor të ndryshme e kështu me radhë, dhe nuk janë ushqyese, atëherë në këtë rast e sakta është që nuk e prish agjërimin. Megjithëse ka prej fukahave edhe bashkëkohor që kanë rezerva dhe nuk e thonë. Kanë rezerva prandaj edhe, por ky parim është ajo mbi të cilën ndërtohen shumë rregulla dhe dispozita. Te tableti hoxh është i njohur një tablet i cili realisht tretet në gjuhë. Domethënë ai futet në gojë, por nuk shkon në organet e tretjes. Qysh me trajtu këtë, se veç ka hyrë një pjesë të brendisë që është goja, dhe rrinë në gjuhë dhe tretet. Çka kanë thënë bashkëkohorët? Edhe kjo është e njohur, janë tableta posaçërisht kundër tensionit që përdoren, ajo futet në gjuhë dhe aty tretet. A konsiderohet kjo dëpërtim brendësi apo jo? Ka prej bashkëkohorëve që e konsiderojnë që nuk e prish, mirë po unë personalisht në bazë aty në shikimeve dhe trajtime që i kum pa, është që kam rezerva në këtë. Për arsye se megjithëse ajo tretja dhe thithja, me thonë atij barit ndodh nëpërmjet gjandrave që gjenden në gojë, megjithatë pshtyma shkon në brendësi, ka përzierje, kështu që them që ma e sigurt është që mos të përdoret, edhe pse nëse nëse vërtet besimtari është në këtë rrethon që është i detyrueshëm me përdor atë bar, është situata emergjence. Zakonisht këto përdoret në situata emergjence, që ndoshta edhe më a priori është që ta prish agjërimin se sa ta mbajnë atë formë. Wallahu a'lam. Mirë, po vazhdojmë me disa çështje elemente, jemi domethënë situatën e gojës, përdorimi ose shpërlarja e gojës gjatë agjërimit, qoftë mëngjes ose gjatë abdesit, ose pavarësisht që aty mundet me u rreziku me shku ndonjë pikë ujë në fyt. Çush e trajton feja këtë? Për këtë kemi hadith të drejtpërdrejtë nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, i cili thot kur flet për marrjen e abdesit edhe shpërlarjen e gojës, wa baligh fil istinshaqi illa an takuna sa'ima. Përkthimi që kur ta shpërlajsh gojen gjatë marrjes së abdesit, atëherë shpërlaje mirë, me një fjalë mundo me kujdes shpërlaje fort maksimalisht përveç nëse je agjërueshëm. Dhe ky përjashtim i pejgamberit sallallahu alajhi wasallam po jep me kuptu që vërtet kur jemi agjërueshëm edhe jemi duke marr abdes, atëherë shpërlajmë gojen, por jo shumë të përdorim atë gargaren ose në formë që për arsye se nga ky teprim, me thon kushtimisht, mundet me shku diçka nga uji në brendësi. Prandaj duhet pasur kujdes. Jo sikurse që kanë disa zakonisht pyetemi neve si xhallar që ndoshta ka edhe prej atyre që kur ka abdes as nuk e shpërlan gojen fare, se thot ma sigurt, jo. Kalon pak në vezvese. Goja shpërlahet edhe shumë në rregull, për arsye se ti e fut ujin dhe e nxjerr, edhe kjo është e mjaftueshme, po jo me qenë shpërlarja e shumë që mundet ndoshta diçka me depërtu edhe në brendësi. Mirë. Me gjuhë, nëse e shijojmë ushqimin, kryesisht nana, sidomos kur duhet ndoshta me arrit një shije më të veçantë për fëmijët. Besoj edhe për disa burra që me bëmiqit pak kryp ma shumë të lashët bojnë. Edhe kjo çështje pra ndodh shpesh posaçërisht tek ato nëna tona që përgatisin ushqimin, gra tona në përgjithësi, ndoshta kanë një munasebet, një musafir dhe nuk kanë qef ta teprojnë me kripen ose edhe ta lajnë anash, a lejohet apo jo. Ky diskutim është shumë evident gjendet në librat e fikut edhe në të kaluarën, madje kemi edhe transmetime edhe nga sahabët, transmetohet nga Abdullah ibn Abbasi,
se ka thonë që ka trajtu që lejohet të provohet ushqimi, po me kusht që kjo mos ta çojmë prapë në brendësi, mos gëlltitet. Pra, e mjaftueshme është me marr për shembull një lugë të vogël edhe ta fusim në gojë apo ta prekim me gjuhë, edhe ta shijojmë, ta shohim a ka krip mjaftueshëm apo jo, dhe pastaj ta nxjerrim këtë nga goja dhe ta shpërlajmë gojen, ose edhe mos me shpërlajmë nuk ka nevojë, dhe kjo nuk konsiderohet për gjërave që e prish agjërimin, pra arsye se nuk ka dëpërtuar në brendësi kur gjë. Pra sipas parimit që e diskutuam më herët. Po dikush që mund me pas fosh ndoshta shprehi me maj diçka në gojë. Ka besa edhe çamçakëzat që janë pa shije, ose një goma diçka. Nëse ndodh pa qëllim e mban ose e fut në gojë edhe pra nuk e çon në brendësi, nuk e prish agjërimin. Edhe nëse për arsye se ose dikush lugën në makiatës ditë Ramazanit pak problem vallai me majt, se edhe dyshon dikush që mos është të e prish Ramazanin. Pejgamberi sallallahu alajhi ka pas praktikë përdorimin e misvakut. Dhe ajo çfarë përmendet në hadithet e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam që përshkruajnë është që edhe gjatë Ramazanit ka përdorur misvakun. Pra nuk është që e ka larguar nga praktika gjatë kohës së agjërimit. Dhe nga kjo kuptojmë që nëse fusim diçka në gojë dhe mbetet aty, pra nuk dëpërton, pra nuk ka shije sikurse çamçakëzat që kanë shije ose pra lirojnë diçka, po kanë tajiti ose edhe vetë materia e saj mundet me u shpërbë. Po, atëherë kjo nuk lejohet. Mirë, po nëse është punë shprehije, gomë ose laps apo diçka, nuk është që prej gjërave që e prish agjërimin. Jemi hala hoqë të goja të fyti, se ka shumë çështje. Ndodh që me gëlltit diçka të brendshme, do më thonë sikur se pështyma, kelbaza, edhe kjo është, do më thonë, citat njerëzore, dikush mund me pas pak ves këtë punë, po në aspektin fetar na intereson me ditë a prish. Ashtu si e përmende, është një pyetje që shtrohet zakonisht nga agjëruesit, fatkeqësisht disa dhe kanë vezvese në këtë çështje. Po ajo që duhet me pas parasysh është se edhe në aspektin mjekësor thuhet se brenda një dite një njeri pra gëlltit pështym nga gjëndrat e gojës, prafërsisht prej 1 litër deri 1 litër e gjys. Kështu që kjo është pjesë e veprimtarisë së trupit të njeriut dhe është diçka që nuk mundesh me u shmangë edhe nëse dëshiron. Prandaj nuk lejohet, nuk e prish agjërimin fare nëse pështymen e përtypim apo e gëlltisim. Ka disa fukaha, posaçërisht tek medhebin Hanefi e përmendin, që me pas kujdes që njeriu mos me grumbullu, me thonë kushtimisht pështym qëllimisht, pastaj me fut në brendësi, që është bajagi e kuptueshme. Pra nëse është brenda dhe është veprimtari e gjandrave të gojës, ajo nuk është prej gjërave që e prish agjërimin. A mund të themi kështu edhe për kelbazën, që vjen ndoshta ndonjëherë prej... Po edhe kelbaza njëjtë. Se ajo grumbullohet në fyt edhe njeriu është dilem me hedh, kalon natyrë shumë poshtë. Po edhe nëse e gëlltit, do të thonë s'është obligim me hedh, patjetër me detyru veten me tërheqje. Jo, nuk është obligim. Për arsye se ajo është pra diçka ka të bëjë me, është një substancë që ka të bëjë me trupin e njeriut, sikurse gjaku që rrjedh, pra është diçka e brendshme, është diçka që ka të bëjë me brendësinë e gojës, kështu që nëse e gëlltit nuk e prish agjërim. Nëse e nxjerr edhe kjo është në rregull, pra nuk është diçka prej gjërave që e shkakton. Pakujdesia hoxh, me fut diçka në fyt, jo nga harresa që folën në fillim, po nga pakujdesia, qoftë është për lagojën, qoftë ndonjë arsye tjetër, të shiju ushqimin, dhe habitet njëri, shkon diçka domethënë në fyt, çysh me trajtu. Nëse është pa qëllim, pra është pa qëllim edhe ka kujdesin e shtuar, por ndodh. Megjithëse kjo është pak edhe vezvese më shumë, a mos çova diçka brenda, ose edhe e kërkon gjellën edhe duke dash me nxjerr, ndoshta nga habia mundet me gëlltit, nuk është prej gjërave që e prish agjërimin, për arsye se është diçka e thjeshtë, pra është jashta vullnetit e tij, nuk e ka bërë me qëllim, kështu që inshallah nuk ka gjellën në këtë. Kalojmë pak hoxh tash te
një organ tjetër që është hunda. Sepse përmenet edhe ju që është rrugë që mundet me depërtu edhe deri në brendi. Po fillojmë pak me ato që janë ma paprekshme, ma abstrakte, aromat, parfumat, tymat, aulli. Aromat në përgjithësi e sakta është se nuk e prish agjërimin dhe këtë nuk e diskutojnë fukahat. Pra tek populata e gjerë, tek njerëzit e zakonshëm, sikurse është një lloj shqetësimi shumë i madh, mirë, po te fukahat kjo është shumë e kryer. Madje edhe nuk e diskutojnë fare për shkak që aroma është nuk ka substancë, nuk është diçka që ka masë e kështu me radhë, është faktikisht një erë që ndihet edhe kjo mjafton. Te imani, si kur e përmene këto parfumet që jenë me tym, këtë e kanë diskutu pak ulemat, kanë thënë që nëse vërtet timi është shumë i dendur, edhe ti i afrohesh qëllimisht edhe e gëlltit ose e thith, atëherë ka mundësi që diçka nga ky tim me shkon në brendësi. Që ka substancë, po. Për arsye se edhe kanë thënë që duhet të largohet. Mirë, po nëse lëshohet te imani, lëshohet në dhomë, edhe faktikisht ajo tretet në brendësit, në ambientet e ndryshme, nuk prish punë edhe nuk ka, edhe pse vjen era, nuk është për gjërave. Pra, qoftë edhe erë që u djeg diçka, për shembull, krijon e kështu me radhë, po. Mirë, hoxhë, të shpërlarja e hundës se theksut pak sidomos te çështja hadithit, po ka situata që dikush i vyn me shpërla hundën për shkak ftofjes sa diçka, sidomos me shiring të thellë që e futu në brendi për ta shpërla hundën. Si me trajtu në Ramazan këtë? Bazë në këtë çështje është ajo se a depërton në brendësinë, shkon te poshtë ai ujë apo kthehet, pra nuk këtu është ajo diskutimit e ulemat. Nëse ndodh që gjatë këtij procesi futim për mi shpërla hundët ujë shumë, sasi e madhe dhe ky ujë shkon depërton në brendësi, atëherë sakta është që e prish agjërimin. Dhe ky nëse e ka të domosdoshme me bë këtë ndërhyrje gjatë kohës kur është agjërueshëm, atëherë i lejohet edhe me prish agjërimin. Mirë, po nëse e ka mundësinë me shty më vonë, atëherë më e drejtë është me bë mas iftarit. Situata tjera prap me hundën që nuk ka kështu intensitet të shpërlarjes. Pikat që janë shumë të vogla. Po pikat edhe pse janë të vogla kanë herë depërtimi i tyre është shumë më i thellë. Te pikat e hundës, që zakonisht njeriu përdor 1 pikë 2 eventualisht, dietar bashkëkohor që janë marrë me këtë problematik kanë diskutuar, kanë sqaruar se vërtet është shumë e mundshme që diçka të depërtojë në brendësi. Por kanë bërë një lloj analogjie me abdesin. Cila është analogjia? Kanë thënë që kanë bërë edhe në aspekt praktik, e kanë marrë një person i cili ka marrë abdes edhe ka fut gojë ujin, pastaj ka shpërla gojën, pra kanë nxjerr ujin, e kanë përcjell se a ka mundësi ky person me depërtu diçka në lukt nga ai ujë i mbetur pa shpërlarjes. Dhe ajo çka është e kuptueshme edhe në mjekësi që sqarohet edhe me mjete e kanë përcjell, kanë pasur që është shumë e mundshme që të shkojnë disa pika në brendësi. Por këto janë gjëra që të falen, pra është diçka jashta dëshirës edhe mundësisë së njeriu, kështu që ti e merr abdesin, e shpërlan gojën, po edhe nëse shkon një sasi e vogël, nuk është që e prish abdesin. E kanë bërë analogji edhe me këtë, kanë thënë një ashtu edhe pikat që i përdoren për hundë, nëse ka domosdoshmëri, atëherë i përdor ato, po edhe nëse ndodh me shkundën një pikë, është njëjtë sikurse këto pikat e abdesit. Ajo derisa të kalon kanalin e hundës e deri kalon fytyrën, është një sasi shumë e vogël, kështu që nuk ndikon në prishjen e agjërimit, edhe kjo është shumë e logjikshme edhe në përputhje me analogjinë të cilën e kanë bërë. Megjithatë, nëse nuk ka nevojë besimtari, më mirë është të largohet. Të pikat hoxhë është ajo formati tjetër i shkrepjes. Domethënë në vend pikave mund të bëni një shkrepja ose 2, e cila është e shpërndar, por është më e fuqishme. A muj me analizu, me krahasu me pikat? E njëjtë është edhe kjo, se ajo sasia është e njëjtë, mirë po ajo e jep me një tension pak më të shpejt edhe është e përzier me ajër, kështu që
e bën nxjerrën pak me vrull. Përndryshe sasia është e njëjtë, sikur me pika, sikurse me shkrepje. Tu pas kujdes që më mirë me urujt. Po, nëse nuk ka nevojë, atëherë më mirë është më i largu. A nëse ka nevojë, e ka problem gjatë ditës frymarrjen e kështu me radhë, atëherë le ti përdor në sasi shumë të vogla, edhe inshallah s'ka gjë. Mirë, hoç dikush një ndodh që në Ramazan me pas gjakderdhjen hund, edhe ndihet ndoshta që mos e ka prish agjerimin. Nëse ndodh me rrjedh nga hundi gjak, atëherë bëjnë zakonisht atë procedurën që bëjnë njerëzit që ballafaqohen me këtë vështirësi, po kjo nuk e prish agjerimin. Kështu që edhe nëse shkon diçka prej hundës në po them kushtimisht në brendësi, ajo nuk e prish agjerimin për arsye se është pjesë e organit të brendësisë njeriu, kështu që inshallah nuk ka gjë të keqe në këtë. Mirë, po vazhdojmë edhe pak me organet e frymarrjes, inhalimi hoç, sidomos inhalimi i thellë. Kur njeri ose ftofja ose probleme me shkri, edhe do të më qenë disa minuta me inhalim duke thithë. Inhalimi është problematik. Për sa i përket agjerimit, për faktin se në substancat që përdoren ato janë të ka sasi ujit, pastaj ka vitamina të ndryshme, dhe kjo përzirje pastaj avullohet dhe njeriu e thith. Nuk ka dyshim që ajo thithje shkon në mushkni, për arsye se kur e ngre shkon në mushkri, pra nuk shkon në lukt, po megjithatë është shumë normale që sasi nga kjo thithje të depërtoj edhe në lukt. Prandaj e sakta është që nëse përdorim me inhalimin e njohur, që kjo e prish agjerimin dhe nuk duhet ta aplikojmë. Nëse ke mundësi me përdorë mas iftarit, atëherë kjo është më në rregull. Nëse është obligative që të përdoret gjatë ditës, atëherë ky njeri lirohet nga agjerimi, i kompenzon atëherë kur ka mundësi. Kur është situata me një shkrepje më të lehtë, sikurse aspiratori i astmës ose sprej i astmës. Këtu disa bashkëkohor janë më fleksibil, për arsye se thonë sasia shumë e vogël, sikurse pikat e hundës, dhe fillimisht ajo shkon në brendësi, kam fjalën në mushkri, kështu që janë më fleksibil, megjithatë me pas kujdes është më mirë. Po nuk ka shumë pe bashkëkohorëve që nuk e konsiderohen pe gjërave që e prish agjerimin. Po oksigjeni, i cili është edhe me, domethënë, kohë të gjatë duhet me përdorë. Po oksigjeni faktikisht është ajër më i dendur. Është ajër i dendur dhe nëse është, edhe pse pak është i avulluar, ne e shohim kur del, kjo është si rezultat i përbërjes kimike dhe gjendjes si është, kjo e sakta është që nuk e prish. Përveç nëse përdoret duke ju bashkangjit disa elemente apo disa përbërje kimike, mjekësore, atër në këtë rast e merr pozicionin e inhalimit. Përndryshe, oksigjeni i thjesht me bocë që përdoret, kjo nuk është për gjërave që e prish agjerimin. Allahu ala. Këgja do çështje bashkëkohore, pikthehemi pak në një temë më klasike, që ka të bëjë me këto organe, është vjellja, me qëllim pa qëllim. Po. Edhe për këtë kemi hadith nga pejgamberi sallallahu që shumë në formë të prerë bën ndarjen, thotë kush vjell pa qëllim, atëherë le ta vazhdoj agjerimin e tij, mirë po nëse istaqa i thonë në gjuhën arabe, pra e nxit vjelljen pavarësisht me çfarë forme, atëherë në këtë rast ai e prish agjerimin. Pra e bën dallimin mes vjelljes me qëllim dhe vjelljes pa qëllim. Dhe ky person duhet me kompenzuar diçka. Nëse vjell me qëllim, atëherë e prish agjerimin edhe duhet me kompenzu. Nëse është pa qëllim, atëherë vetëm e shpërlan gojën, me thonë kushtimisht që mos me çu diçka nga mbetjet nga goja, edhe vazhdon agjerimin. Mirë, jemi ka fundi emisionit, po kalojmë edhe te një prej organeve që po ashtu është i rëndësishëm dhe i përdorshëm, janë veshët. Edhe kemi pika për vesh, hoxhë, çysh me i trajtojmë. Dietar bashkëkohor kur e kanë trajtu këtë se pikat për vesh ose pastrimi i veshëve a prish agjerimin apo jo. Dhe shpërlarja që është. Diskutimin e kanë në atë se a ka ndonjë rrugë që nga veshit të depërtoj diçka në brendësi të fytit gjithsesi në lok. A ka rrugë apo s'ka? Dhe e sakta në mekësi është që nuk ka rrugë.
Pra nuk ka ndonjë rrugë që mundet nëse fut diçka në vesh. Nuk është sikur se hunda. Po, nuk është sikur se hunda që depërton. Njashtu edhe për syrin e diskutojnë, megjithëse për syrin diskutimi është pak më i drejt për drejt, por bëjnë analogji me pikat e hundës, po sidoqoftë për veshin e sakta është që nuk ka ndonjë rrugë. Kështu që nëse i vendosën pikat për vesh, ose edhe hidrogenin zakonisht që për të zbutur, nuk është për gjërave që e prish agjërimin. Do më thonë edhe nëse do përdoret shpëlarja e thellë. Po edhe nëse përdoret, përveç disa fukaha kanë thonë bazë, kjo sipas konstatimeve të mjekëve, është që nëse veshi mundet me qenë i dëmtum, atëherë në këtë rast ka mundësi që të dëpërtoj dhe timpani veshit dhe mund të dëpërtoj, i shpërthyer në këtë rast duhet pasur kujdes. Po në rrethanat zakonshme nuk ka rrugë, prandaj edhe nuk e prish agjërimin. Mirë hoqë, erdhëm në fund të emisionit dhe këto ishin kryesisht pjesët dhe organet kryesore të kokës, cilat dëpërtojnë gjërat. Me kaq po e përmbyllim për të vazhduar inshallah dhe me çështje tjera natën e ardhshme. Shikues të dashur, këtu po e përmbyllim këtë pjesë me shpresë që takojmë sërish deri atëherë mirëmbëjtje. Wassalamu alaikum.